Me bo me au dhon gol që to Anglia valla ja uros. Ajde. Ajde. Ja, ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Oh! Oh my God! Minut! Attention. Nëse shqipe se gjithë ju që e shikani futbollin, nëse e dëni futboll, gjithmonë keni mendu, keni thonë, a bre, t'isha kon referu se t'isha kon unë në fushë edhe me po lojën se qysh po shkon. Atëherë, shqipe të mija, kjo loja është për qato, thirret Motion Soccer Pro, edhe na mujna ose me lujt vet, do me thonë një futbollist që kena me po vetin si first person, shqipe, edhe është një raport që belujna një lojë si kjo. Ose mujna mu konë refer, shqipe, që kjo si refer po më pëlqen shumë, që mujna mi dhonë kartona aty ne, do me thonë në shqipe nuk korruptona për para, apo më kupton si këta dikush në futboll. Dhe që se ka pare të madhe e këshyrom aty. Okej, referee, po bona refer. Welcome. Tash kena i të me thonë si refer, me korruptu refi. Bro, pse është që kjo opsioni që tu? Manipuloje, po thot, këtë ndeshjen edhe bëne favor një ekip. Amo mos mu vrej tish, po thot. Okej. Po lujna, shqipe, me tournament, okej? Që është me Euro Nations, Euro Club, Global Nations. Global Nations 2026. Besoj se që kjo është kupa e botës tash, apo? Be a Okay. match of maximum difficulty Okej. at the start of the season. Që po do të më bo player apo refer? Po bona një herë refer, shqipe, sepse besoj që ke loja ma shumë është se refer mu konë. Okej. A, dhe me thonë referi, shqipe, unë e qenë kom. A, që, po shken me lujta? Bro, sa interesant, shikoni, shqipe, sa interesant është, bro. Dhe me thonë që tu këta rrinë, ky referi e këshyrë pak vendin këtu, sistemin. Dhe me thonë janë ndru këta dhe po shkojnë, a? Okej. Uko. Dhe me thonë, shqipe, kena me dhonë kartona. Okej. Ecni, ecni, ini krejt, ini krejt, ajde, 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 in, ini krejt. Ej, që se përshkon zhak ti, kryt ta thaj. Ti, nga se ti po të një, se ti më duket vesh, se ma si se Ramosi, a bënin? A ka mo, jo. Ej, këshërne. Krat këta, ej, qa bërën si femën mërë ti kështu, ej. A, që ta trajnera që më shkojnë nerva, që se, okej. Bro, Enjoy sa the i match and help keep it clean. Okej. Heads. Heads or tails? A, kryt apo bishti? Ky po thot kryt, a, ti? Okej. Ajde. Up. Qa ka ro? It's heads. A, kryt You ka guessed ro. right. Mirë. Your team start. Very good. Ti, Good luck kemi anis. to both teams. Okej, kom janis dhe me thonë ekipi i kaltër. Dhe me thonë tash e kam pipin për me fishllu. Off and running. Oh, okej. Ajde, ajde, ajde. Oh, fart right mi të ka bo. Ajde, ajde. Oh. Sa fort, vrapo, vrapo. Jo, okej. Oh, ku këtë e dhonë për pak pasha zotin. Vesh pak, nalno. Corner. Corner, po thot. Ah. Aha, dhe me thot, aj shqipe që është ansur, referi, tha që është korner, ama unë në fush jo maj që vendosi, a u kon korner apo me shumë e këshyr varin. Ama po, më dëk si korner keq aj. Kick on the near side. Okej. Vazhdo, gjuje. Ajde. O, ka. Ha, qa më ky gjujtje kështu si. Ajde, ajde. Bro, kanë mja rros gol që ta. Wow, dilni mër dikush. Dilni mër se pja u jep. Ua, po të shka isha. Ah, ej, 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 stop, stop, stop. Neither team has managed to break the deadlock. Qysh mër ashtu ti pishkon? Paul? Dhe me thonë që ky i bardhi i shkaj, a? Jo, si li shkaj me se po është mirë. Jo, që i kaltër ti shkaj, dhe me thonë për Kroacin. Signals a foul. Jo, mërë. No, desh këti tjetrit. Oh my God, çfarë po ndodh, më shqipe, më falni. He's interpreting everything Okej, prit. flawlessly. Një, dy, gjys. This is the That's- kind of officiating you love to see. Ajde. Dangerous players approaching. Oh, far shtylle. Që u bon që tu, ej? Merë në mërtu, ej, mos u shtyni, ej, ej, që mërë me, mos u puthni. The goal kick. Që mërë po puthen? Okej, shoot. Po puthën, pasha Zotin. Aha, o, më fal, be. Kuku, sa shumë pik jem të up, mër, bro. Ajde, Kroacia. Oh, edhe gol ja kajti nonën, edhe gol që ky. Ja, e mbrojti. Okej. Just past the first 15 minutes of play. There's still a lot of Korner më kënë duket. Ajo. Oh my God, okej. Nuk jam të po sen. Para mendoni shqipe edhe refer ato, bro. Ah, out. Throw in. Edhe je, throw in, o bro. Ej, apo dallin ju apo t'ja u kojnë nonën, throw in është dormuta. Këta nuk pini kanë rregulla, throw in, o bro. Për kanë mërë thash se. Për që to shqipe edhe referi e ka shtirë, duhet non stop mi përcjell këta. Për kanë kemër nonës e po du të. On the near side. Për Anglin duket, e mirë. Ah, okej. Qysh mërë për Anglin? Po ky. Ajde. Lovely bit of skill. Ajde. Oh, erzoj këto, ajde se s'është faul, ajde se mirë je. E se sen s'të ka bo. Pass to the winger. Still at 0-0, Tom. Ajde, oh, që pe e pa autogol. Both sides are Që më qysh po rrajnë ka broja. Oh, ej, ej, ua! Dangerous tackle. Loven! Lovenin e nonës ta kosha! Faul! Goal! The referee. Jo, s'është gol, pa shalloj! I still have no idea where that came from, but apparently it counts on the scoreboard. Ja, s'ke gol që kjo faul u konë, o bro, e Lovenit. There's only been one. The referee corrects the decision after reviewing the play. That's right, Oh. Tom. Better to fix it in time. E, ku me lon topin, mërë që qëto? Hajde. Qfarë mërë se nuk u konë gol? Me shpinja ka put. Ka bë sa lezet edhe refer mu konë. Ej, mos shka ashtu, ej. Oh, ja kajti nonën që ky dyshi. Ja ka kajt nonën që ky dyshi, ha? Paul. Po cili shkaj bëj nonën? Një karton të verdh, valla, se keq që ka shku. Po, ku edhe dona personit mi, ah, që ky më duhet ke. Merre. Raise the card above your head. That doesn't deserve a booking. Oh, qa bona mër. Ku sa gabim. Okej, aj se e këshyri tash. Ua, po mu isha mund ndrua? Po mu isha me bo kë referi tjetër. Pass to keep possession. Oh, bro, sa interesant. Shikane, shikane. Scoreline here, Jerry. Nobody has managed to open the scoring. Ej. Foul. The goalkeepers are Clearly having a great game. Jo, më qfara. Bro, faul ko ka kon. A, e dha, ja kajti nonën, kroati. Qa ke më raj shoot? A, e dha që ky. Jo. Offside. Ej. Aj se mirë është, aj se s'ka pas. Qfar offside, mërë, po thotu ka dosht offside me thirr. Qfar offside, mërë? Interception made. They have the ball. Oh. Dangerous. Ej. I bardhe shumë keq ka shku, bro. Paul për të bardhën, edhe ato verdh, po cili keq, që ky muti ke? Exactly, a clear warning. Ah. Emrin e ka Foden. Another one. He's not Okay. letting anything go. Ec. Trick today, Jerry. Nor Edhe një herë me bo me asiti e morë është kuq. Foden. Pa 0-0, ej, alo s'ka naj gol. Alo s'ka naj gol. O, e dha. Mo! O! O, shtylla! Po më ne unë s'jam me asnjërin në Shqipe, mos më keq kuptoni. They read that play perfectly. Mos më keq kuptoni, Shqipe, që po përtas për ekipin se s'jam me kërkanën e po merdh çashtu. Se shumë lezet ku ka kur Ço mo mër? Foul. U desh me thonë që on korner po thot. Bro, çfarë korneri më vëllai që ai tu thon? Vision with that pass. Kuku. 0-0, Tom. Qysh po shkoj ka. Be a tough nut to crack. Jerry, it's been a tight contest. Ej, a, ja u rose pa sharëp. Sa bën bron. E, korner për. Corner për këta të kaltërtit. Okej. Do me thonë corner kick për të kaltërtit. Shme për të bardhët, më falni, shqipe. Ajde. Qa u bo mër? Far faul mër për Kroacin? Oh! Bro, për far faul e për Kroacin mër nonën? Qajni të fol? O shqipe, më dokët po duhet me këshyrë lojtarët edhe jashtë synit tem. Për shembull, që pat më ky? Dangerous tackle. For me, yellow. The first half, very complicated refereeing today. Ah, u kry pjesa parë, ajdni, me pushu. Oh, ajdni me pushu. Oh my God, okay. Having one of those funny streaks. A je mirë? Okej, 0-0 in, ja? Ajt, u harrova me fishlu. Bro, sa shpejt be po du të mja bo? Oh, ja u ka arros të dyve. Qysh mërë ju ka driblu ashtu? Oh, që mërë? E, mos e shka ashtu ormut. A, ta kape që ky, ta kape valla. Oh, e. Ah, faul, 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 dysh. Dysh, ta honga. Dysh, mos më shti me të shah. Pa shah, zote, mos më shti me të shah, sa atin që shahan të kuq. Dverdh. Ajde këto, ajde këto. Qa u bo mërë? The referee wants to be certain before deciding. Ah, e Replay should clear things up. Ah, e pas ta prek, kinë se edhe njerë me këshyrë. Aha, ajde. Ah, po, ah, në komë mi ka shku direkt. Kur mut? O, e ta kisha fut kuq e shok, po. Paul. Dverdh. Po, ajde këto. Absolutely. He must avoid making another mistake. Edhe njerë, ja, lutu sa dush, koj sa dën. Edhe njerë më me të po të kalzaj. Nisja. E, mos ata një të zonës edhe ti anë, kartan. Oh. E, a muj me shko me bo shur? Jo, s'po muj me shko me bo. Ajde. 0-0, mër bro. Ajde, ajde Anglia, Anglia, Anglia! Oh, far bo dall, mër kuku, mër bo. Pa që ashtu së në mujtë mja dhonë vetën me gol. Oh, ja futi, ja. Ja, unë s'prej ka sen, fali. S'kom prek sen. S'kom prek sen, pa shas zotin sen s'kom prek. Ndokët Anglia po s'ka me fitu shibe. Ah, qysh ja ka i topin, shumë fort, ah, bravo, bravo, fort. Ah, ja ngulli që ky. Out, out. I throw-in i këtyne të kroatëve. Hey! Play on. Hey! Urmut! Po ta! Throw in. Majmun! E, nonën qa koka! Out of play për këta të kaltëtit. O, ata. A, kuku sa ka bime më të bon. Se la minut më ro? Decisions from the referee, Tom. Minuta 67. Pass to the midfield. Hajde, a, Modrici, që Modrici? They're in complete Dropped ball, çka më kjo dropped ball? It's like a masterclass in Bro, 0-0, Fourth ej. official has a change ready. Authorize it when the ball is out of play. Aha. O, joni me zbën kështu, jenë të dosh me undru shipe ata, ama nuk bën. Vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni luni. Kur del out, do na mi ndru se jeni të po shipe. Është të dosh me shti do lojtar të ri ky, me i zavensu, okej. This play looks dangerous. Anglia, Anglia! Ja, o, me dur! Me dur! They're approaching the area with danger. 21-shi! Do na me këshyrë varin edhe njerë. Pa sharëp me dorë e ka prek. Ta, ormut! Kon, Jerry. He's taking the play seriously. kon. Jo më do me këshyrë varin. Pret, se qëtu e ka prek, hajde? Qy, qy, qy. 21. Vida. A i pët më karton e shqipe kur ta prek me dorë qëllimisht, po. Jo, mër, faul. Po, më kështu. Aha, me shpak. Prit, prit, prit. Qka më, bro, goal kick, offside. Po s'pas kam i dhonë direkt karton, be, bro, po duhet veç për faul. S'po di. Ajtë se mirë, ajtë. Ajtë që po ta fali kësiri. Po ta fali kësiri. This could be a clear opportunity. Inside the box. Ajde. Penalty. Dangerous tackle. For Penalti, qfar penalti, mër? Bro, ka lyp penalti një une. VAR to referee. Review the incident. Po më There could thë be a shqipe, penalty. Po më thët këshyre vari në shqipe se ka mujt më kon penalti. A i në to e po, shqipe, ma kanë qu ata dhe me thonë këtu që e kanë atë farë që komunikojnë, shikoj e tha se mundet më kon penalti për Anglin. Hajde ta shikoj varin edhe njerë. Anglia mi ka thonë, shqipet e mia, 5. Hajde? Kur gjamër s'ka bo mër Harry Kane. Pra muj edhe njerë me këthy? Qfar penalti mër që kjo? Ja, bro. Më shpak. A me këshyre edhe njerë më, shqipe? Alo? Po, të lon ti. Refer. Sa po më jep ti? 5 milion për me ta mja dhon penalti Harry Kane-it, a? Po tutëm pëse po më shojnë këta? S'merro vesh? 5 milion sa shumë për nonën janë kush 5 milion, ajtë se këshy. Kum vendos. Muj me thonë që ja bojna rectify, po qka i Referee goes back and changes the initial decision. Locked at 0-0, Tom. No one has managed to score. Bro, po qa preka më? No! Bro, qa preka, pse s'mujta? Ah, më falni be, shqipe, se është era parë, be, bro. Më falni, shqipe, ju kërkoj ndje se është era parë që ato nuk po di alo se qysh m'ja dhon të penalti se mu ek shpejt që ai seni. Switch of play. Move, move. Ajde. Ajde. Offside. Till the end. Offside. Right, Tom. No one Offside, wants to a? make mistakes at this Okej. stage. Ja jap offside unë, shqipe. Offside. Offside. The attack was quickly invalidated. Ajde. Tom, the assistant was very attentive. Se kja offside dhe që ato Effective pass under pressure. Oh, që u bo më urzu. Faul, atë për qëfar faulli. Po, o, bro, far faulli o të dosht. Pse po mi e pikët? Legal. Play on. Pasha zotën e. Oh. O, shtu mi e pikët o. Legal. Play on. Oh! Bravo! Bravo! Okej, VAR speaking. It may have been a goal. Review the play. Ej, më sek mër maicën. Karton të verdh. Ja e ka gollën. The bench. Me ja valla gol ke. Prit. Te numri 4. Okej, gol për Anglin. Pass to his teammate. Prit, se kom ja dhonë edhe dyshit një karton. Dyshit që ka katërshit, më falni. Apo më nëse unë nuk më zoa. Karton të verdha kjo që e ke këtë farë bluzën. That's not a book. Shile mërkojen, has të fjaliq. Ec. Vazhdoni. Këtaj Anglia 1-0. Amo qëfar gol ka dhonë, shumë golën e fort e ka dhonë. Throw in. E, throw in më rënë qajnë të bo mër, bro. Throw in, o bro, është për Anglin. Changes with that throw in. Looking everything he sees. Ajde, Jerry, ajde. too many cards for my taste. A, valla, ta ka ik fort topin, a? Ta ka ik fort topin, bro. Edhe pak edhe u kry loja. 98 treta. Oh! Shansa funit. Okej. Corner për atë kaltërtit. Corner. Është shansa funit e juja, që se s'jepni naj gol mo bënja bye bye. Let's see what they can make of this. Ajde. A jeni mirë ju? Ajde. Shansa funit. Që se barazon në ju rosët. Oh my God! Oh, ja u kanë ngulë shoki. Attention. VAR. Attention. Possible valid goal not given. Minutën e fundit as m'ju vjen marrë. Vesh pak. Prit, do na me këshyr varën shqipe. Both teams have managed to score. Okej. The game Ajo. is wide open now. Vesh pak, as po mujsha me këshyr varin a? Okej, po, dhe me thonë nuk konë gol valla shqipe. Ku minutën e funit ja ka dhonë pasha zotin. Vazhdani, vazhdani, falni. Amo u kry pjesa por, ej, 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 ej. Ej, Throw in. Throw in. Throw in coming up. Ej, hajt. Amo u kry edhe loja tashmo, ej. Vesh pak, po s'pe është me vazhdime. U kry, Any fouls without punishment. Very lean. U kry. End of time. U kry, bosa. This could lead to trouble. Vesh pak, a është, a shkojna në vazhdime tash, apo? Jerry, the match Okej. slipped away from him more than once. Besoj që se jena në vazhdime se besoj që kena me marrë edhe kupën. Kështu që tash vazhdon pjesa tjetër, ajo këtu është e qitë më duket disa prej rasteve. Po bomër. Aha. Disa prej rasteve se qa ka ndodh. Okej, do raste më duket edhe unë që i kum bot do gabime shqipe, është e mi qitë më duket. Janë kon do gabime. A, veç çfarë gol ja u ka dhonë qëtu. Okej. Po bomër. 1-1. A nuk është që vazhdona? Okej, atër, oh, vetëm. You should have called on usual start of play. Ajtë mërë mos na lë, se unë jam këto refer, unë e çka du bëj. Dhe me thonë Anglia me Kroacinë 1-1, Gona me Panamën 2-1, po s'ka si. Aha, vesh pak, mos ko me luj tash. Match will be against Ah, Anglia me Gonën tash. Okej. Okej, pi them ko më konë një ndeshje shumë e fuqishme dhe no fit. do na mu fokusu shumë. Ekipi po thot një player euforik aty të bench po thot. Playerët po thot që e kanë moralin euforik po thot e marrin kogja një boost po thot të statsat e tij. Aha, mos on shqipe na kësi, na super lejtar. Gona nuk kanë shumë e fort, po nuk i di as shqipe, mundet m'jau ras Anglis. Ajde. Ajde. Gonës janë shumë të shpejt kështu shqipe, janë shumë të fuqishëm, të shpejt. Oh, që më ku t'ja ras? Oh, oh, po dol, oh, po dol. Oh, for goal! Kape mër. Pasha zotë këtë ja dhënë gol ma budal s'ka mo. Këtë ja bën një parabul. Ej, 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 oh, mos shkoni më kështu. Ku qajni të lujt mërë sa do. Foul. Foul, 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 foul. Possible yellow. Okej, foul se e ka kap. Nalu më bro, qa u bon kështu pse? Bro, pse s'po ma qit mi dhon karton? Ah. Nuk e di se më boni mi dhon karton o bro. The first goal is still up for grabs. Ku kanë mja dhon Anglis, ej. Ku, offside, offside që kjo do të më konë, ajo. Legal position. Hajde. Oh, foul, foul, nonçi. Possible yellow. Nonçi, foul e ka. Foul. Verdh, nonçi. Po shon ky Harry Kane. Harry Kane. Ma be bro se kam respekt për ty se ti në Angli je shumë i fort. Ma be bro mos se s'kam qysh. Kam e bon për shqipe se kjo është kogja një lojtar i mirë. Ej, po ajtë se nuk t'jap, mo vesh qëton po ta jap, që se shka na peq kështu për toke, nuk ajtë se folim. Referee shows a yellow card. Qo, Not a card for that. Nuk o desh po thot ti me ma dhon mu. O, më tha pse ma dhaje. E unë mujsh, ku mujt mi thonë diçka me demek. Okej, vazhdo. Amo, a dhe shipe që problemi këtu të ke loja? Shumë shpejt po hekën këta farsene të opcionës, po ki as ku mi prek mirë mi lexu. Tash e kum kuptu ma mirë lojën shipe, se dej tash s'disha, bro, se Legal position. Amo tash me kuptoj edhe referat lodhën shumë shipe, po valla. Shikoni sa duhet me vër. Ah. Amo faul, faul, ajt faul. Faul. Amo pa karton, se të ka shku në top, okej? Given by the referee. Merre topin. Po ndë bomër ky kështu. Full master mode. Hajde. Jerry, the match flows smoothly thanks to him. This play could change the score. Ku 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 e. Covered by the defence. Bravo. Penalty. Side. Penalti lypinioni, pse? Me, red. Pa penalti mër. VAR here. I suggest you review the play. Possible penalty. Okej. Po mundësi po thë që po është penalti që tu. E qëfar penalti? A, mos e ka prek me dur. Okej, hajde ta këshyrom. Hajde, edhe njerë. A, këta të gonës. Po pse s'po muj me nol bre nonën me Më duket e ka prek shipe. E ka prek. Ej. 0-0, Jerry. The team has managed to break Ja bëj rectify. After the review, the referee adjusts the decision. Penalty për Anglin. the team given, even though the play looked cleaner than a swimming pool. Hajde Harry Kane, me ty jam babik. Is not something he lacks. Me ty jam. Që se pe upish. Pe upish e nonën. Penalty Goal! goal. The stadium loves it. That goal carries a lot of weight. This is VAR. It may have been a goal. Review the play. Po shka mër vari, a ke gol, po gol mër ke qfar var të lishët. Bro, po thot, këshyre varin se nashta u kon gol, po thot. Par var mër me këshyr, ignore, Single goal in the match, Jerry. gol u kon. Nisja, Goal will be vital. nisja. Ka o far gol, e. U. Hajde. O, apet ky Harry Kane, Harry Kane. 30 minutes into the game, the tactics are starting. Dangerous. Ja, në qfar faullet. Substitution pending on the touchline. Wait for the next stoppage. Okej, po s'kanë mund ndru shqipe një zavendësim. Possession. Edhe si del pozit Lovely bit of skill. si del out. Dona me prit desa tin. Oh, që i ka bo? Faul. Faul e ke kap për majice qenë. E ke kap për majice. Më falë, ama nuk bën mi kap majice ashtu, e. A mënin, bro. Respekt për ty, po. Needs to play smarter. Po, muni me i tash, mu ndru atje, një zavendësim. Ej! Coaching staff decides to make changes. Ajde. Ajde ini. Kush më i? Kush janë ky? Kush e ka emrin? Pota. Ajde Fat. Po po mër, ajde Fat. Giving out cards for every little touch. Vazhdo. He's extremely strict today. 1-0 është duke fituar Anglia shive. Legal. Play on. With intent. Ta shohim Gona, a do rikthehet apo do rrin me atë rezultat, siç po shihet Gona është në sulm. Oh! Qysh ta ka marrë, ja Strong top. tackle. Ja, s'ke tackle valla hiq. Nuk ke tackle. Minutes to the end of this first Ta ka marrë topin se kur t'ja merr shipe kur shkon çtu zhak për tokë, do të thonë që edhe nëse e prik topin të parin extra time 2 minuta, okay. threat is coming. Do të thonë 45 47. They're toying with the defence. Beautiful to watch. Absolutely, Tom. You have to admire their technique. They're playing keep away. Vazhdoni, vazhdoni. Oh. Ja, ja. Strong Ja, tackle. që to nuk ta lejaj, bro. Faul katërshi, nuk ta lejaj që to, bro. Po, katërshi. Cili ka mër katërshi? Pse më kthej atje? Po s'ka bo një glitch. E op me shti Rusit. The foul, fine. The card, no. I've already decided. Po më thot Shqipe nuk o desh me ma dhonë të verdh. Very tough interpretation of the rules. Hajde. Okej, shansa funit është që kja, do na me nal pjesën e parë. Shansa funit është që kja, e Gonës. Hajde. Po kry. End of time. Qka një atje, bëni një pshurrën, pini në isen, edhe kthenu. Hajde, pjesa dytë, vazhdojmë. Is resisting today. O i Shqipe nuk i di. Oh! Nuk i dihet mujnë muri kthyt Gonës. Po pse më pja pason ati më bro, se ke pos qele ke pos venden. Bro. Mo më po do mos e shkoni se pehani najt kuq. Oh! Foul. Dangerous tackle. Pse mër ashtu po bën mër nonën e mangupit mër? Ja ke thyj mër komën njerit, ej. Ja ke thyj komën njerit mër bac, ej. Qysh mër pishkon ashtu në kom? Ej, po vjen keq apet, amo. No more chances for that player. Hey! Më vjen keq, bro. Ajtë se po të pret nona. Vazhdo. Nuk bën mi shku ashtu. Kur është në fund. Legal. Play on. O, vetën me gollën, vetën me gollën, vetën me gollën, vetën me gollën. Ajde 13. Po mos ja paso, ta paso. O zot, o zot, të jembe me çfarë njerëz. Kuku, ej, pasha. Throw in. Throw in për Anglin. S'po muj me besu. Awarded. Qysh më bro kësi gabime bojnë kanë, ej. A dini shqipët e mija se sa rastin apo sa shansën e ka pas që kjo Gana me dhon gol edhe son e ka dhon asë një gol, o bro. Ku knaqën to e prek me dorë topin, o bro. Second half and both teams are still fighting. Ajde. Top. No one is letting their guard down at this point. The card, the match is Bro, po knaqesh edhe të këshirë më bro që po lujnë. A, ja u dha gol. Ah. Ah, Harry Kane, ky s'fal. Harry Legal. Kane! Play on. Okej. Mirë është. Offside, far offside i marrë. Offside thoj ka o bro. Hajde. U, të ka ik topi larg. Të ka ik kogja larg topi bro. Ku vetën me gollën ja u dha pasha zotin. Oh, qa ke? No! Oh, fart më brojt me e, bro! Oh, far shoot! Bro, unë e sikur tifozi anglis më konë. Okej. Është topi i corner, apo? Jo më çfarë corneri, është goal kick për Gonën. Nuk e ka prek për tjerë, jo bro. Ajde mërë Gona, jepni mërë pak edhe ju mërë që s'pju vjen marra mërë. 30th minute of the second half. The Es mërë se vetën jeni, merja, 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 jo ashtu mi shku. they're approaching Ajde, ajde, oh. Oh, mo, ja When dha. play stops, remember to authorize the Oh, ja dha, ja dha. Fantastic Jo. save. The keeper Qa ke më bro kjo? to keep it out. O, zotin, qa ke kje loj, po qa se jo pa në gol me këta të Gonës. Unë s'po kuptoj që për këta të Gonës, po shkojnë dejt që tu, në vend se me godit topin. Throw in. O, ja dha. O. Jo, është korner për Gonën. Po, ajde ndrënu. second counts now. Okej, edhe është korner për Gonën. Changes are made to adjust the team. A jenë ata? Okej, që jenë tojnë. Okej, për Gonën është korner. Korner më për Gonën që a ke kop. Ajt. Nuk e di shime që anë të ndodhë. Korner për Gonën ke. Oh, ej, që më qa. Oh, e ka myt. Pasha zotin të kuq. Shqipe, më fal, amo nuk ja fali mo. Që ky? Ah, Harry Kane i koka. O Harry Kane, nga që po tham shok jem. Pasi që jena vera në vend tonin, se du të mja dhonë dikujt kuq prej të ti. E më qa ki? Qa po këshyr? Lëshom, lëshom, lëshom. Ti kum lidh. Ti kum lidh për motit, ty edhe atë thash mos i shko më ashtu njerëzve. Apo nin, po është era e po më ne s'ka erë të fundit mos e jashtë jetë do dal, dil jashtë. Ec. Se ti kum lell. Jashtë, ec me njerë. Majmun, mos të shoh mo. Vazhdo një tjetë. Harry Kane, vazhdo lojën. Vazhdo. Majmuni. Ajde. Ajde. Oh, shanca funit. Shanca funit për Ganën. O ta pshursha. Puca ti pshursha. Qa mërë kjo loj shto? Nuk po din as me shutu, o bro. Nuk di kanë qysh me gjujt topin. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ja. Se la minut është. Oh, që mërë 96 minut. Ajde edhe pak, ajde edhe pak, ajde se kemi vakt. Shanca funit për Ganën. Stop. Jo, vesh pak, vesh pak. Edhe njerë, penalti. A, s'ka penalti. Penalti për Ganën. Penalti për Ganën! This is VAR. I suggest you review the penalty. Jerry, must have been a penalty made of thin air. O bro. O bro, na ja dhash Anglis penalti, na ja dhash Jo, mër, do është Gonës, unë Gonës e preka. O, kuku, po, mos! Inside the box. Penalty. Dangerous tackle. Possible. Far nubi. O, gabim. Gabim është. Goal kick. Jo, goal kick, jo, po penalti, dhe me thonë po dut ona e kundër të bro. This is VAR. The penalty may not be correct. Review it. Jo, mirë, mirë është. Penalti për Gonën është. Se une e di. Penalti për Gonën se une e Idri Baba! Idri Baba! Merë për me gjujtë e Idri Baba! O, po, qa mërë këtë gjest? For error there. Qa mërë këtë gjest? Attention. VAR. I suggest you review the play. Bro, ku shko ka The mërë ball këtë may have Idri gone in. Baba kështu? Ja, gol u kon. Idri Baba u kon. Vazhdo. Idri Baba këtu. Ej, më do këtë fundi është. Më do këtë fundi është. Shansa fundit për Anglin Shqipe edhe po e përfundoj. Vetëm tash se qa po bëjnë që tu ka funi. Hajde, hajde, hajde. Okej. Korneri fundit për Corner. Anglin. Dhe me thonë corner kick gjithmonë Shqipe po duhet me ja bo onën e kundërt o bro. A, që? Me bo me ja u dhon gol që to Anglia valla ja u rosi. Hajde. Hajde. Ja, hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Oh! Oh my God! Minut! Attention. VAR. Par It may have VAR, been a mërë se po goal. të ik me far var Review the play. klishit. Oh my God! Ej! Valid goal u kon. Oh, bo. Minutat e fundit Anglia. E vjen shumë keq bro, amo nuk është në dorë teme, po më ne është në dorë teme ka pak. U kry. Shqipët e mia kjo ka qenë, shpresoj ka pëlqy loja ma në punë. Që kjo është futbolli shqipe, gjithmonë minutat e fundit duhet mi kqyr. Që like, comment, subscribe, ju dua shumë. Bye bye.